Protestat e studentëve në fillim të nëntorit nuk kanë pasur ndikim te komiteti ekspertëve të angazhuar për parandalimin e koronavirusit. Në deklaratën e fundit sërisht është bërë e ditur se auditorët do të qëndrojnë të boshatisur dhe mësimi do të vazhdojë online edhe pas datës 2 vjetor. Ky vendim nuk u mirëprit nga të rinj të cilët thonë se e konsiderojnë të padrejtë që nuk trajtohen njësoj me arsimin para universitar. Ndërkohë që ne shohim që kemi arsimin para universitar i cili vazhdon mësimin rregullisht, po ashtu edhe arsimin e mesëm. Ndërkohë që kjo mbyllje është vetëm për universitetet dhe ndodh në mënyrë të papritur. Përfaqësues të shoqërisë civile nuk përjashtojnë as mundësinë e rikthimit të protestave, duke respektuar masat anti-Covid. Edhe kjo është një mundësi që po diskutohet me studentësh të protesta, po sigurisht duke parë edhe situatën e epidemisë në vënd, po është një mundësi që studentët po e konsiderojnë. Por ndryshe nga universitetet, shkollat nëndvjeçare dhe gjimnaze do të vijojnë mësimi në klasa. Ky vendim është përshëndetur nga Sindikata e Pavarur e Arsimit, por kërkojnë më shumë masa për transportin e stafit akademik. Nga ajo që shohim ne çdo ditë më shumë ndikon për hapjen e virusit transporti. E tham transporti urban i kryeqytetit, po edhe i qyteteve tjera është në fjalë që gjithë e shohin dhe as i mas nuk po merret. Duket pak absurde kur shprehem në këtë formë që mjek mësues po punojnë kushtet më të vështira se mjek dhe infermier, por nëse mjek dhe infermierët përballen me persona, me pacientë që e din që janë bartës të virusit COVID-19, mësuesit punojnë çdo ditë me nxënës që mund të jenë dhe janë një pjesë e konsiderueshme e tyre bartës të virusit, por që nuk shfaqen simptoma. Sipas statistikës janë mbi 1000 mësues të infektuar me Covid dhe po sipas tyre, ky numër është rreth 2 herë më i lartë te nxënësit.